para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Einxhel Shkira është nga personazhet më të përfolur kohëve të fundit. Moderatorja e njohur që pozicion lidhje me DJ Dax ka qenë në fokus të medias dhe ndjekësve pas tashë themeve për një shtatzanitë të mundshme. Pak ditë më parë, një fotografi e shpëndar nga VIP-at e bllokut pretendohet se tregon për herë të parë Einxhel me barkë të fryrë dhe pse pamja është shumë e paqartë. Pas bujës së madhe ajo ka zgjedhur rrjetin e saj social Twitter për të reaguar rreth fotos së publikuar dhe shtatzanisë së saj të mundshme. Një ditë do flasësh do vë shumë pika mbi i. Atë ditë shumë njerëz do pendojnë që janë gatruar me personin e gabuar. Ka shkruar Einxhel duke paralajmëruar diçka si një shenjë hakmarrje për të gjithë portalet që kanë të folur për shtatzaninë e saj. Thank you.